Vendimi i qeverisë së Kosovës për reciprocitet ndaj Serbisë për dokumentet e udhëtimit dhe largimin e targave ilegale shkaktuan tensione në veri të vendit. Serbët lokal bllokuan rrugët që lidhin dy pikat kufitare Kosovë-Serbi, çka solli edhe shtyrjen e zbatimit të vendimit për një muaj. Këtyre ngjarjeve, sipas kryeministrit kosovar Albin Kurti, i kontribuoi një fushat dezinformuese nga ana e Serbisë. Askush nuk është imun ndaj lajmeve të rreme dhe dezinformatave, ndërkaq që rreziku për tyre është shumë i madh. Po jetojmë në një epokë sfiduese, andaj na duhet kujdes i shtuar. Sot, dezinformimi paraqet rrezik për sigurinë kombëtare. Ju bëj thirrje edhe një herë që të përcjellni me vëmendje njoftimet nga qeveria jonë dhe institucionet tjera vartëse, të verifikoni burimet e lajmeve dhe të mos lejoni që të dezinformoheni nga ata që synim mund të kenë destabilizim. Se ka ekzistuar një fushat e tillë, thot edhe platforma hybrid.info, e cila trajton dezinformimin dhe lajmet e rreme. Ngjarjet e 31 korrikut pra kanë qenë të përmbushura me raporte të pa konfirmuara nga mediat të Serbisë. Pra kemi pasur pretendime të pabazuara se në Kosovë ka filluar tensione, ka të plagosur dhe të gjitha këto pretendime janë bërë nga disa media në Serbinë, edicionet e tyre të jashtëzakonshme, të cilat i kanë përcjellur ngjarjet e 31 korrikut. Osmani shton se kësaj fushate i kanë ndihmuar edhe zyrtarët e lartë të shtetit serb, me deklarimet e tyre ende pa filluar zbatimi i vendimeve të qeverisë së Kosovës. Ka qenë deklarata e ministrit të jashtëm Selaković, i cili ka thënë se në Kosovë po përgatitet një ferr për serbët nga ana e shqiptarëve, pra ka pasur disa ngjarje të tjera nga zyrtarët e lartë dhe mediat, e cilat duket se kanë qenë të koordinuara, me qenë se dihet që një rrjet i mediave të serbe janë të afërta me pushtetin në bazë të disa raporteve ndërkombëtare të cilat i kanë paraqitur si të tilla. Sipas tij, në këto raste ka vend për shqetësim. Ai jep edhe arsyet për këtë. Fushatat propaganduese për një çështje të caktuar kemi shumë raste paraprake të cilat i paraprin një konflikti, mund të themi, apo një tendence për të krijuar një konflikt. Rastet e tilla kemi edhe të ngjarjet që kanë ndodhur në Ukrainë, pra para invadimit ushtarak të Rusisë në Ukrainë me 24 shkurt të këtij viti, ne kemi pasur një fushatë të koordinuar të mediave pro-Kremlin dhe përfaqësuesve të lartë politik nga Moska, të cilët e kanë përgatitur terrenin për një invadim dhe për të gjetur një arsye për invadimin ushtarak në Ukrainë. Ndryshe, kreu i ekzekutivit kosovar, përveç se përmendi fushatën dezinformuese serbe, përgënjeshtroi edhe lajmin se shteti i Kosovës do t'i konfiskoj dokumentet e qytetarëve serb që do të duan të hyjnë në territor.